U publikua dhe u fshishëm shpejt klipi për më vuaj si sezonit të rritë të shtëpis më të famshme në Shqipëri, shkak për këtë u bë Filloreta Raçi, e cila nuk e priti fare mirë faktin që pjesë e ti ishte edhe momenti kur asaj ra të fikët në mes të shtëpis mbrëmjen që vendosi të dilte nga shtëpia. Gjatë pas ditës së djeshme rjeti gëlloj nga ky lajm, cili u pasua dhe me një reagim shpërtyes të këngëtares. Edhe pse producentët e korrigjuan shpejt gabimin, shenja e tij mbeti. Në lidhje me këtë ngjarje së fundmi ka reaguar edhe Angel Shkira, e cila ishte një nga ish banorët e këtij reality show. Ajo ishte e lënduar në lidhje me spotin, dhe të jemi sinqert edhe unë në momentin që e pash e konstatova si të panevojshme pjesën ku transmetohet ajo që i ka ndodhur Fifit. Nuk mendoj se është e nevojshme të shihet dhe të rivendoset, ose më sakt nuk është e nevojshme të vihet në promën e një spektakli, sepse secili nga ne ka pasur momente shumë të bukura aty brenda dhe një kontribut të caktuar në atë spektakël. Ka një kontribut të caktuar në komplet suksesin asaj që ka ndodhur, dhe ashtu si kur të tjerët, Fifi meriton respektin maksimal nga të gjithë njerëzit për kontributin e saj pozitiv aty brenda dhe për artin e saj. Si që dhe vetë ajo është e shprehur, ka bërë muzikë shumë të mirë. Unë e di që Fifi është një person me zemër shumë të madhe, dhe kurse si nuk të mundet të bënte keq dikujt, u shpreh Angel.